Nëse shqiptarët do të votonin sot, mbi 60% e tyre do të merrnin pjesë në zgjedhje dhe rreth 50% do të zgjidhin Partinë Socialiste. Shifra ka dalë nga rezultatet e para të sondazheve të Institutit Italian Piepoli, që u publikua mbrëmjen e kësaj të mërkure në emisionin Repolitics në Report Televizion. Sondazhi me 1000 persona që merrin intervistë është pra është ai më klasiku. Duke ruajtur një marzh molto basso. Një marzh gabimi shumë të ulët. Siç duket edhe nga tabelat, Partia Socialiste vijon që të mbetet forca politike që ka shumë micë në vend. Krahasuar me rezultatet e zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare të vitit 2021, nga ku ka fituar me 47.67%, Partia Socialiste nuk ka lëkundje në rezultatet e vijon të konfirmohet në vendin e parë. Me rënje drastike, paraqitet Partia Demokratike, të cilën thonë se do ta votojnë vetëm 11-15% e të anketuarve. Krahasuar me zgjedhjet e vitit 2021, shihet një rënje e kësaj force politike. Ndërkohë, koalicioni Berishës dhe Metës renditet i dyti me 31-35% e qytetarëve që thonë se do ta votojnë. 50% e qytetarëve të pyetur nga Instituti Italian Piepoli kanë deklaruar se do të votojnë Erjon Veliaj, ndërsa sipas sondazhit Belind Kılıçi merr deri në 38% të votave dhe Partia Demokratike vetëm 12%. Të pyetur nëse qeverisja Rama 3 i ka përmbushur pritshmëritë e tyre, 50% e të anketuarve përgjigjen pozitivisht, ndërsa pjesa tjetër thonë se janë të kënaqur por presin më shumë. Një tjetër pyetje e sondazhit të Institutit Italian Piepoli ishte edhe se tek cili politikan kanë më shumë besim. I pari për nga përgjigjet e qytetarve, rezulton kryeministri Edi Rama me afro 49%, më pas vjen Sali Berisha me 27%, Ali Beaj me 8%, ndërsa për Ilir Metën janë përgjigjur pozitivisht vetëm 1% e tyre. Pjesa tjetër e përgjigjeve ka shkuar për lider të tjerë. Në sondazhet e Piepolit, shqiptarët janë të zhgënjur nga beteja e opozitës. Për përçarjen, pjesa dërmuese e tyre fajson kreun e rithemelimit Sali Berisha, ndërsa 13% e tyre fajsojnë Edi Ramën. Po ashtu, 65% e shqiptarve e cilësojnë të drejt vendimin e SBA-ve për të shpallur non grata Sali Berishën. Të pyetur nga Piepoli, 30% e shqiptarve janë të bindur se opozita ka nevojë për lider të ri, ndërsa 34% kanë lider të preferuar Berishën që sipas tyre fiton ndaj Ali Beajt. Nivelin e korrupsionit shumica e qytetarëve të pyetur e shohin në rritje, por gjithsesi, drejtësinë cilësojnë më të mirë se një vit më parë. Ne shohim të dhëna që janë shumë të njëjta për tematika që janë të ndryshme, po pikrisht sepse ka një mendim shumë të ndarë për Shqipërinë. Po ashtu edhe punën e policisë vlerësojnë me efikase krahasuar me vitin 2022 dhe vetëm 35% e shqiptarëve të pyetur përgjigjen se mendojnë që media është e lirë. Sondazhet e Institutit Italian Piepoli tregojnë se gjysma e shqiptarve janë pro amnistis fiskale, ndërtimit të portit të Durrësit, por edhe bashkimit Shqipëri-Kosovë. Si problematik më të madhe, qytetarët aktualisht rendisin rritjen e çmimeve, pagat e ulta, ikjen e popullsisë, korrupsionin si dhe gjendjen në shëndetësi dhe arsim.